Pra leo të ndërsh, nga cila pal ke dëshirë të jesh, nga ata të cilët, për të cilët thëtë Allahu Azza wa Jall, jo me jakhrujone minel e gjdathi siran, kënë hum ila nosobi jo fidon. Një ditë do dalin prej varezave, atës me nëzitim si kur me shku të zotat e tyre. Sikur që nëzitoshin ditën kur i adhoroshin zotat e tyre. Khashia që në bësaruhum të rakum dhilla, të friksuar të të meruar, dhalike ljevmu lëdhi kenu ju adun. Kja është një ditë që Allahu Azza wa Jall ka të reguan për to se do t'i ndodhë. Ditën kër Allahu do t'i urnohë që t'i frijet suri, dalin gjithë krijesat nga varezat. Dhe jo besimtarë thojnë, kalu ja wajlena, amjeritna, membathena, mimmer kadina, kush në zgjoj prej shtratit tonë. Hadha ma wadër Rahman, kjo është ajo që Allahu ka folë për ta. O sadaka al morselon, kjo është mesajji për nga mërëve të Allahu të përcel deri të ju. Pra leo të ndërshëm, në ditën e gjikimit, Allahu Azze wa Gjell, në ditën e gjikimit, do t'i rinjallë të gjithë, krijesat e ti, e kriminellet janë ata, që Allah unë atë regonë se zi do qëtë gjengja e jo besimtarve në ditën e kiametit, të friksuar të të beruar, në ndil që dil i zbet mi kokët e tyre, si kur që kishin qenë, në të kishin qenë jo besimtarë, si kur në dunja, do të kishin vdek nga nëzetsia e dilit, ka rezet e dilit, i po s'ka vdekja, 50.000 vite, të gjitën në gjersat e tyre. Dhe thotë Allahu Azza wa Jall, wa tara al mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad, sarabiluhum min qatiran, wa taghsha wujuhahum an-nar. Ta ishe vjo besimtarët, jo vetëm që janë kom të lirë, mirë po janë të lidhur të prangosë, kom t'i kanë të lidhur me durët në qafët e tyre. Për atë pejgamberi Allahu tha, ditën e gjikimit të rinjallën disa njerës të vegjel sa bubërreca, që poshtërsia i ka plon aton të gjithë anët. Kush janë ata? Janë ato krijelartë, që njerëz i shkelin ata, shkelin bito dhe nuk i jetojnë.